Situata është keq, sepse këtu e dim që janë njerëz. Edhe menimi jem është që ka me qenë edhe ma keq. Edhe aja është u keq përdor Republikën e Kosovës, mas pari Republika e Kosovës cila ja ka jap bukën me hangër, ajo është u keq përdor. Une po thëm nëse jam prezidentja shtetit të Republikës së Kosovës, në vend e kisha marrë në shtetësi Dudës Balës. Sepse ajo është femna që veç që shkatron Kosovën. Ajo nuk është femna që ndihmon as bosnjakëve, as shqiptarëve, as këtu e tjeq. Aja veç ka në planin e vet me shkatru Republikën e Kosovës. A mendoni se zonja Balje ka marrë direktiva nga Beogradi, apo dhe vetë Milan Radojičić? Une e kam shkruar edhe një postimin në Facebook, edhe jam 100% sigurt që aja u taku me Milan Radojičićin edhe që krejt urdhrat që ka aja, që thot në Kuvendin e Republikës së Kosovës, janë urdhra nga Beogradi. Dua të rikujtojmë gjithashtu se Ramush Haradinaj i ka mbështetur më sa kërkesën që zonja në fjalë ka bërë dhe ju e keni cilësuar këtë si një turp i madh. Pse ky reagim nga ana juaj? Pse keni reaguar kaq ashpër ndaj zotit Haradinaj? Për mu zoti Haradinaj ka qenë një heroj tepër i veçantë. Një njeri edhe një politikan që kam dashur me shpirt edhe me zemër. Edhe unë hala kam respekt për ta. Por punën, qysh ka dëshira i me captu Kosovën, e me ja dha një femnës që u taku me Milan Radojičićin edhe që ka urdhrat pi Beogradit, që atu më ka idnushëm. Sepse si një njeri që ka humbur vllaznit në luftë, një njeri që vjen nga një familje tepër historike, pas familjes jashtare është familja Haradinaj. Një njeri me dalë pi asaj familjes që ka thënë të gjitha për Kosovë, me dalë edhe fol me mbështet Dudën Balën për coptimin e Republikës së Kosovës. Për mu nuk është as zemra e patriotit, nuk është as një pjesa që është normale. Nuk është situata hiç normale, sepse une jam rritun edhe jam shkollum për fatin e keq në Serbi, edhe jetoj për Republikën e Kosovës, edhe me mprek dikush Republikën e Kosovës, unë jam gati në çdo sekundë me nis me luftu për tokën të. Edhe ai si një luftetar po thot që është gati me pas marrëveshje me Dudën Balën edhe me ja jap komunat bosnjake. Për mu s'ka kuptim. Si mendoni ju se po ndikon Serbia në ngërqjen e të zgjatur të konstituimit të institucionit të Kosovës, dhe cila është zgjedhja në gjykimin tuaj? Po për mu zgjedhja e vetme është mu bashku shqiptarët, edhe mos me pas armiqësinë ndaj vetit, sepse çdo problemi që është në Kuvendin e Republikës së Kosovës edhe në vetë shtetit e Republikës së Kosovës, serbët janë të kënaqur. Republika e Kosovës ka qenë në një situatën tepër të tmerrshme, që është lufta e Kosovës, siç e dim krejt çka ka dashur me baja Serbia neve. Por unë çka e kisha tha krejt politikanëve të shqiptarëve është me u bashku. Edhe mos me knaq një Duda Bale, mos me knaq një Demo Berishën, mos me knaq një Nexhmedin Spahiu, po me u bashku. Edhe me qitë Republikën e Kosovës sa më lart. Amina, nga shkallët e stadiumit djemt nga Novi Pazari në sfidat përballë Partizanit të Beogradit ka mbrohuritur që ju kurrë do ta merrni Kosovën. A tregon kjo se patriotizmi dhe ndjenja kombëtare e shqiptarizmit është ringjallur dhe tashmë shqiptarët aty nuk kanë më frikë ta buçasin atë ndjenjë që kanë?
Ka ndohur edhe para 2 vite kur ka qenë ndeshja Partizanit në i Pazarit, kur njoni ka përmen emrin e komandantin Hashim Thaçi, e ka thirr krejt stadiumi Hashim Thaçi, pastaj ka nisur njoni, ka thoni Albin Kurti, krejt stadiumi ka nisur Albin Kurti. Situata është tepër e mirë tash, sepse njerëz janë afru ka kombin e vet. E kam pa që shqiptarët e Republikës së Kosovës janë vllazën tonë, janë gjaku jon. Edhe që Republika e Kosovës është e porja, nëse ndohet diçka në Sanxhak, Republika e Kosovës na qel derën neve. Edhe na s'kem ku me shku përpara, përveç ka Republika e Kosovës. Edhe njerëz këtu e kanë kuptu qatë situatë, sepse këtu në për televizionet thojnë që shqiptarët janë të keq, shqiptarët e urejnë Sanxhakun, shqiptarët e urejnë njerëz që jetojnë përvësisht në Sanxhak. Po kur shkojnë në Kosovë, kuptojnë që asnjë fjalë të Serbisë nuk janë të vërteta. Shumë herë unë kanë dalur njerëz në rrugë, unë kanë thënë që policia e Republikës së Kosovës sillen tepër të mirë me njerëz tonë nga Sanxhaku. Çka mu më bën tepër të lumtur, tepër krenar. Nga profili juaj në Facebook, ne konstatuam se ndeshjen Shqipëri-Serbi e keni ndjekur nga liçeni i Ujmanit. Si e vlerësoni ju paraqitjen e djemve të kombëtares dhe sjelljen e tifozave kuqesie? Po, do shoqënia kështu jena shku në liçenin Ujmanit që është ana e Sanxhakut, e kena përcjell ndeshjen. Se s'di çka me ju tha, u duft pak ma shumë, me jap vetës vullnet edhe me fitu. Sepse aja ndeshja nuk ka qenë veç ana e sportit, po ka qenë edhe ana e krenarisë. Pyetja e fundit që unë kam për juve është se çfarë prisni nga ndeshja e kthimit me Serbinë? A mendoni se do të përsëriten skena të ngjashme si në sfidën e 2014-s? Situata është keq, sepse këtu e dim që janë njerëz. Edhe menimi jem është që ka me qenë edhe ma keq, si 2014-s. Këtë konstatim keni? Unë po tham pi vetës tem, se dim krejt çka ka ndodhur me 2014-s, po tash është edhe ma e keqe, se ata krejt menojnë provokimin tepër e madh. Sepse tash nuk është veç në pyetje Lugina e Preshevës, tash është në pyetje edhe Sanxhaku. Edhe ata e marrin krejt si rreziku e shtetit. Edhe më duken që tash to ka me qenë edhe ma keq. Unë të falenderoj shumë për intervistën dhe të përgëzoj realisht për gruan që ti je, dhe në fund sa interviste do doja ta mbyllim me simbolin që na po pretendon në të gjithë botën, që është Shqiponja. Faleminderit juve shumë për thirrje edhe për ftesën. Jam shumë e kënaqur që sot kena realizuar këtë intervistën, edhe kërkoj falje të gjithëve se kajherë u mikin do fjalë të në gjuhën shqipe, sa është pak probleme dhe për mu, se në hala jam duke mësuar gjuhën shqipe. Mos e vrisni mendjen se keni qenë perfekte. Ju falenderoj shumë. Shumë faleminderit.